Identifikimi I prioriteteve në nivel të komunave është bërë kryesisht duke I konsultuar dokumentet strategjike të komunave, pra strategjitë zhvillimore të komunave, si dhe duke marrë vlerësime prej zyrtarëve komunal, respektivisht drejtorëve të drejtorateve respektive, cilët kanë vlerësuar në mënyrë kuantitative se sa përputhen prioritetet e komunës me prioritetet e nivelit qendror. Në anën tjetër, prioritetet e nivelit qendror janë nxjerrë prej planit I cili është një strategji për zhvillim kombëtar e miratuar nga qeveria në janar të këtij viti. Siç e dini, plani zhvillimor ose strategjia kombëtare për zhvillim 2016-2021 ka 4 shtylla tematike, fokusohet në zhvillimin e kapitalit njerëzor, zhvillimin e industrive konkurruese, zhvillimin e infrastrukturës dhe sundimin e ligjit dhe qeverisjen e mirë. Përtej këtyre dokumenteve, do të thotë strategjike, cilat tani më u përmendën, Ministri Isa Mustafa vazhdimisht ka pas vizita në komuna këto në cilat do të thotë janë diskutuar me kryetarët e komunave problemet kryesore të cilat ballafaqohen këto komuna dhe shpesh shumica prej kërkesave janë edhe kërkesa cilat probleme reale të cilat ballafaqohen këto komuna dhe një numër I konsiderueshëm I gjitha këtyre kërkesave përveç se janë vlerësuar të arsyeshme edhe janë adresuar përmes ose procesit të rishikimit ose përmes kontingjencës prej 4 milion që e ka ndarë qeveria me qëllim të adresimit të këtyre kërkesave të nivelit lokal. Komunat duhet të kenë ndërlidhje me prioritetet qeveritare është një për shkak se do thot për një analizë që kemi bërë ne për trendet e tyre vetanake, do thot për 5 vite 2010-2014, do thot ka dalë që varësia buxhetore e komunave raport me nivelin qendror, me grandet qeveritare është rreth 85%, ku vetëm rreth 15% buxheti komunal gjenerohet nga tyrat vetanake. Dhe kjo tregon një varësishmëri të madhe nga niveli qendror dhe padyshim që duhet të ketë ndërlidhje mes prioriteteve komunale dhe atyre qeveritare. Na bashkangjiteni në kryezën e sotme, si zakonisht prioritetet e qeverisë qendrore me ato të qeverive lokale të rajonit. Dardani nuk është, Arni Fetahu. Përshëndetje të gjithë. Ju falenderojmë për këto prioritete mes komunave dhe mes ministrive të linjës, ju thatë që kemi diskutuar strategjinë me komunën dhe diskutimeve nga po themi nuk ka nevojë që ta trasim se si me emër, po I lutj që të do përputhshmëri ndoshta të nivelet më të lartë, mirë po shpesh të rezultojë në këto do të thotë është konsideruar si çështje me prioritet për gjithë relativisht I vogël në kontekst për infrastrukturën e komunave dhe është komuna që reflekton sa ligji, kështu që ajo ka një tempo e cila mund të përshpejtohet. Në gjetje të studimit çfarë impakt edhe janë gjetur nga ky studim se në disa Unë shanojta, jo pse kemi listuar në kuptim, një po për shumicën e këtyre komunave, në fakt për gjitha komunat që I kemi vështirë adresimin e plot edhe të ndotjes, po edhe vetë për ata e përcakton edhe ligji për financat.